Unë mendoj përveç Laçit, një as siç e përmendat ti, mund të jetë edhe Arbër Hoxha. Për mendimin tim atë që ka tregojnë ato pak minuta sa luajti, bëri një dallim shumë të mirë në pjesën ofanzive të Shqipërisë, ndoshta për shkak se edhe e njeh futbollin kroat pasi është pjesë e Dinamo Zagrebit. Edhe njohës të shumë kanë thënë që futbollisti në fjalë Arbër Hoxha është më i mirë si zëvendësues. Por ndoshta është mundësia që t'japët t'luaj pjesën e parë, e pastaj nëse nuk i arrin ato pritshmëritë të latë janë dajti të zëvendësohet me një ekshlektar. Mendoj që mund t'jenë do një bevasi në sulm, pra mos të startoj Mane e të startoj Broja, cilin jemi duke kërku pa diskutim që tregoj gjithat potencial dhe kualitet që ka, përkundër shumë probleme që kanë rrethuar gjatë këtij sezoni. Kështu që vetëm në pjesën e sulmit mendoj që do të ketë zëvendësim pash është a përfolu për një formacion që mund të luaj Balliu në vend të Hysaj për shkak që vaj ka një lidhshmëri me Spanjën sepse luan atje, por unë besoj që kësaj vjet fundit defanzive trenerit Silinho i ka besuar dhe vazhdon të besoj jashtëzakonisht shumë dhe mund të kemi vetëm ndonjë ndryshim në fazën ofanzive, pra thash tek krah ndoshta Arbër Hoxha dhe të startoj Broja pra ndryshe se si ka startuar ndeshja për ballë Kroacis ku Mana ishte standard në qendrën e sulmit dhe në krah pra nuk ishte Hoxha. Kështu që vetëm këtu mund të ketë ndryshime dhe nuk është se do befasohesh as shumë nëse do të niste me këta futbollistë të lartë përmendur. Jo, të lutem, më thuaj pak, pse do të luajë Spanja me ekipin e dytë? A kanë diferenca ta nga formacioni kryesor e para e dytë? A pse kjo zgjedhje e trajneri spanjoll De La Fuerte për të na, le themi, nënvlerësuar apo për të na dhënë një mundësi ndoshta për të pasur një fitore? A do t'ja lejonte vetë Spanja që të na jepte një fitore gentlemanësh, pse jo për të na përkrahur në këtë rrugtim kaq të ecshëm edhe me kaq shumë dëshirë për ne shqiptarët? Fatkeqësisht, kjo pjesa e fundit nuk besoj që do të ndodhë, për shkak se ne na liru rrugën, për shkak se këtu në Evropian të gjithë shkojmë për të fituar, natyrisht, por arsye pse luan me ekipin e dytë është që të pushoj këta kryesorë për fazën tjetër, sepse Spanja tashmë e ka siguruar kalimin nga grupi. Ideja e, themi, edhe trenerit e cili deklaroi pothuajse 2-3 ditë më herët në konferencë për media se do luaj, sigurisht është që t'i pushoj këta yje, por mos harrojmë me fashë dhe me erët që edhe ekipa e dytë e Spanjës është me super yje me lojtarë që luaj në Real Madrid, Atletico Madrid, apo ekipe të mirë njohura spanjolle dhe jo vetëm. Për të madhuruar, ndoshta të paktën të shfrytëzojmë këtë pjesë që këta lojtarë ndoshta nuk e kanë atë ritmin, nuk e kanë atë kimin me styre më shumë se sa ekipa parë dhe ne ta shfrytëzojmë. Kjo është mundësia e vetme. Sa i përket kësaj pjese gentlemane, ndoshta do të mund të bën edhe kalkulime, sepse është potencialisht mundësia që nëse edhe fiton kombëtarja kuqezim mund mbetet jashtë Italia krejt varet edhe në numërin e golave sepse pastaj shikohet edhe golaverazhi. Pra është shumë matematika në pyetje sepse në rast të barazimit nevojiten disa humbje të disa kundërshtarëve të tjerë që Shqipëria të vazhdojë si e treta. Kështu që shpresoj që këto nuk i kanë themi rënduar gjendjen e lojtarëve duke bërë kalkulime dhe të futemi sepse realisht mendoj që nuk kemi çka të humbim si kombëtare, pra e kemi vetëm një pikë edhe nëse bëjmë paraqitje të mirë, besoj që edhe nëse humbim nuk është ndonjë gjë e keqe, them kështu ndaj një Spanje, cila e dim që është një superfuqi e futbollit. Po besoj edhe për shpresë të jetë një ditë e mirë dhe gjithata shikues, gjithata shqiptarë në bon botës që kanë udhëtuar edhe pse do shta gjysmë atyre nuk do t'jenë në stadion, por që kanë udhëtuar t'japin zemër dhe të bëjnë për krahë dhe t'jenë besoj tifozëria më e mirë për krejt shteteve, shpresoj që të shpërblehet me kalimin tutje, por pse jo, nëse luajnë, unë për veti personalisht nëse luajnë si në ndeshën dhe Kroacisë, sidomos në pjesën e dytë, do të jem jashtëzakonisht i kënaqur me